si ka qenë të, në atë kohë të, të jesh grua dhe të bësh një punë të tillë? A ka qenë ndoshta kjo motiv që sot të japësh përkraje kaq të mëdha për gratë e reja në Kosovë që të vazhdojnë edhe të kenë edhe më shumë hapësirë ndoshta të themi? Po, pa tjetër, unë mund të tregoj disa prej rasteve ku, ku e kom hup punën vetëm se jom gru. Oh. Edhe një gjarje ka qenë në 99-ën, apo, po, 99-ën, se atëherë qytetet nuk kanë qenë ende të lidhur. A ju një treja, si kujtoni ato ko, po pas luftës, qyteti me qytetin nuk ka pas lidhje telefonike, sepse kanë qenë të bombarduara shtyllat. Edhe në çdo qytet për mes ajo emit janë vendos disa antena me internet, që aty ku i komsune, shumë gra e burat të përdorin internetin dhe për mes këtyne antenave të internetit ose që shishin ato si, si internet kafe, komunikova me një prej klientve të cili do isha mjashit Motorola-t në Ferizaj. Edhe ai identifikisht uta i bjen burra gru, edhe normal që i dosh burr me qen. Edhe pasi uta i bjen grua burr. Çfarë ka ditë ai? Edhe ku shkum atje, po takohet me dy teknik. Mas pari me mua si gru, pastaj me dy teknik, edhe po i pyet ata, po thot, "Which one of you is Teuta?" Tash, "I am Teuta." What? Woman? Që ka dreqin për lypë ti në radio komunikime? Re, pse? Pse është radio komunikime të janë fushë e burrave. Edhe une e rita menë, i thash, unë jam këtu shefi, këta dy punojnë për mu. Edhe nuk jemi i marë. Edhe ati ka përcejve që këthe u shpinën edhe vazhdoj, me sigur e ka gjithë na i burë me cilën punan. E ka po biznisi. Po nuk ka qenë letë, normal. Ka pas mjaft para gjykime, ka pas para gjykime edhe një herë në Zatriç kur ishim, kur njeni prej një firme, për të këthe kja e tia e te uta që në gjitësh në për shtylla, gja, e, që kanë qofë se po, a tha unë nuk besaj. Okej, okay, uta është mund gjitë pak manalë, se ajë për mi të regu. Edhe, këtë punën e teknologjisë, punën e programimit, punën e përkrahjes sektorit IT-së, ato në çdo moment ka qenë pjesë e jetës time. Edhe në kohën kur isha deputete, kom qenë në komision për zhvillim ekonomik, për infrastrukturë, për telekomunikacion, ku një pjesë e madhe e punës time ka qenë në legislacion që e mbulon fushën e teknologjisë, fushën e energjisë e tjera. Pastaj gjatë kohës sa shërbeva si ambasadore e Kosovës në New York, kom organizu shumë herë takimet të bizneseve, të cilat vishin prej Kosovës me investitor potencial, me firma potenciale. Në 2019-ën kom pas organizu ardhjen dhe pjesëmarrjen e bizneseve të IT-së të Kosovës në Smart City New York dhe takimin me investitorë të ndryshëm. Pastaj, pak ma herët, dy muj ma herët, i kom sjell bizneset e Amerikës në Kosovë në mënyrë që shumëtën të IT-së, të teknologjisë informatike dhe ky kalim për sëri në fakt është një rikthim në atë bazën, në elementit, në originën e Teutës. Po ju, në këtë moment, edhe të, si kur të mos ljobonit për gratë e reja, vetëm karjera juaj është e mjaftueshme për me udhëzu, me vazhdu në karjerat e tyre edhe me qëndru prapa vendimeve të tyre që me vazhdu në fushën e teknologjisë, është një pej fushave ma inovative, ma të kërkuara në botë për momentin, dhe ju sa por nga treguat një moment të hupjes një kontrate. A po dëgjoni rastet të tila diskriminimi tek vajzat e reja, për shembull në Kosovë, ju ka rëfyer dikush që ndoshta e ka humbur një mundësi për shkak të gjinisë në teknologji apo diskriminimi po zvogëlohet. Po shiqo në një takim, në një vizitë në fakultetin tim, në fakultetin e elektros që isha, vetë hymja në sallë edhe
Edhe pamja ku 53% ishin vajza për muke tepër emocionale. Tepër emocionale në krahasim me kohën time, me kohën korona e kom kry. A keni qene vetmja gjatë studimeve? Në shkollë të mesme po. Kom qene vetmja në krejt gjeneratën edhe një gjeneratë para mi s'ka pas asnjë. Asnjë. Ndërsa në fakultet ka qenë viti ku për herë të parë djemët kanë shku ushtar, ashtu që përqindja ka qenë pak ma reprezentative, ndërsa para mje ka pas mjaft ma pak vajza. Është shumë inkurajuse që vajzat tash po e shohin teknologjinë si një pjesë, një sektor ku mund të tregojnë kreativitetin e vetë, ku është sektor që nuk duhet gjinia tjetë ajo që i ekskludon, që i largon, po për kundrazi ta gjejnë vetën. Por, në anën tjetër, kjo përqindje, ky numër nuk përcillet në hapat e mëtejnë. Mm-hmm. Në qofë se shojmë numrat e grave profesoresha, në qofë se vazhdojmë me gra pronare të bizneseve të IT-së, me gra të cilët janë në pozita kyqe në IT, atër ky numër njërë eksponenciale bjen. Dhe me të vërtet duhet analizu cilët janë shkaqet që një vajz e merë fakultetin që të jetë inxhiniere, që të jetë programere, që të jetë zhvilluese e softverit apo të vazhdon, çka ndikon që ajo për një moment e lën edhe vazhdon në sektor tjerë. Prandaj mendoj që puna me Women in Tech Kosova këtu, së bashku me rrjetin mbar botëror që e kemi, është që të koncentrohemi në ato shkaqe, që të japim mundësi grave dhe vajzave të reja, që të vazhdojnë karrierën e tyre, që të pajisen me dije të cilët kjo kohë i kërkon. Mm-hmm. Sot më askush nuk pyet a din me e përdor internetin, a din Word apo Excel. Në fakt është problem nëse nuk e din. Kjo kohë është kohë e revolucionit 4-të industrial. Është kohë e cila kërkon tash një skill set, disa dije tjera. Sot të rrit të cilët janë lind me një smartphone, ndoshta nuk e kanë problem që të vazhdojnë, por ekziston mjaft kategoritë njerëzve të cilët kanë nevojë që të mësohen. Sot pagesat online, apo thirrja e taksit, apo porosia online e teshave, këpucave, kompjuterave, seneve, apo e-banking, pagesa e kontributeve, caktimi i një takimit e mjeku, e tjera janë sendet të cilat janë këtu. Edhe Covidi në fakt, përveç të gjitha ato domeve që ka na i ka sjell, e ka përshpejtu këtë nevojen për teknologji. Vetëm një vjet, dy vite për para, po t'i kishe pyet arsimtarët, a preferon me Zoom, besoj që 99% kishin thonë, po çfarë Zoomi, klas duhet me ardhë. Ndërsa ajo i përshpejtoi përdorimin e Zoomit, përdorimin e teknologjisë, përdorimin, po kjo duhet të vazhdoj, duhet të ngritet niveli më i lartë. Tash me teknologjitë të cilat do të pasojnë, çfarë është 5G, e cila do të hapë komplet një paletë të re të kërkesave, të djenive që duhet, me Web3, me blockchain, me artificial intelligence, me tashmësjani si krejt rënd, augmented reality, e tjera kërkojnë përsëri rifreskim të dijeve dhe vazhdim të njohurive të reja, marjes e njohurive të reja. Do më thonë, mësim pa kufi.